Kasaforta me 75.000 euro, shkaku që të qojë në krimi më monstruos në shumë vlasht të Durrësit. Enveda Esmeral Balla u përfshi në një shërë që degradoj diri në vrasën e 62 vjeçarit, nga dora e të birit. Në pranga ka rënë dhe shoku Esmeral Balla, si cilin dimoj të hedhë trupin e viktimës në pus. Parat familja i kishë kursye ndër vite, nga puna kryesisht në blektori, dhe prej vitesh, ata shisin edhe qumshin në lajqet e Durrësit. Djali Esmeraldi po ndërtonte një shtëpi të re pranë asaj që banonte bashkë me tatin, grua dhe dy fëmijët e tij. Dy vëllezrit i kishte në Itali, ndërsa motrën e martuar. 30 vjeçari në dëshminë e tij ka pretenduar se kishte shkuar në banesë për të marrë parat që të paguante firmën e ndërtimit që po bënte punimet për shtëpinë e re. Djali ka deklaruar se ka konstatuar se parat mungonin në kasafort dhe ka nisur debati me babain për parat. Sherri ka nisur edhe kur ata të dy po shkonin në stallën në pronësitë të tyre. Djali ka pretenduar se jati ka nxjerr pistoletën dhe ja ka drejtuar për të vrarë. Ai pretendon po ashtu si ka kapur pistoletën për të larguar nga duart, por arma është shkrepur dy herë, duke e lënë të vdekur 62 vjeçarin. Kasaforta e prerë me grur fersibël që ishte në dhomën e Esmeraldit, ishin indicet e para të jetuesve se zhdukja pa bajtë të tij në ver ballës nuk ishte rastësore. Djali ka prerë kasafortën që prej momenteve të parë që bëri denoncimin në polici, kur tha se babai është dukur. Hetuesit i morën me rezerva deklarimet e tij, gjithsesi qëndruan të ftohtë dhe mbajtën në vëzhgim, pa atrazuar apo akuzuar.